Turpi ju mbuloftë ju timve, turpi ju mbuloftë ju demokratëve që votenin aty. Turp të keni që losi me ndinën edhe me zemrën e demokratëve. Turpi azar ju qoftë. 85 vota pro, 0 abstenim, 3 kundër, projekt vendimi miratohet. Në bazë të votimit, zoti Endrit Shabani zgjedhet avokati i popullit. Partia Demokratike nuk u mashtrua, nuk u detyrua dhe nuk u kap në befasi. Ajo firmosi me vetdije, firmosi për Endri Shabanin dhe i hapi rrugën zgjedhjes së tij si avokati i popullit nga mazhoranca socialiste. Çdo përpjekje për ta paraqitur këtë akt si procedural apo teknik është gënjeshtër politike dhe fyerje për demokratët, sepse në politik firma është akt përgjegjësie. Pa firmat e PD-s, Shabani nuk do të ishte as kandidat. Me firmat e PD-s, ai u bë produkt i një procesi ku opozita luajti rolin e bashkëpunëtorit të heshtur. Pas firmosjes erdhi shfaqja, deklarata, largime nga salla, fjalë të mëdha për kapje institucionesh dhe poza viktimash. Por faktet janë kokforta. PD e bëri punën e saj për pushtetin dhe më pas u largua për të shpëtuar fytyrën. Kjo nuk është opozit, kjo është hipokrizi politike. Demokratët nuk ka nevojë për opozit që firmos në prapasken dhe bërtet në kamera. Ata presin qëndrime të qarta, jo manovra për të lartuar pasi dëmi është bërë. Reagimi i bazës demokrate ishte i menjëhershëm, zhgënjim, zemërim dhe ndjenjë tradhtie. Jo për shkak të një emri të vetëm, por sepse ky episod konfirmoi atë që shumë demokrate ndjejnë prej kohësh. PD nuk funksionon më si parti e demokratëve, por si strukturë e një grushti njerëzish. Vendime të mëndësishme merren nga pak individ, pa transparencë, pa konsultim dhe pa llogaridhënie. Militanti përdoret si dekor elektoral, ndërsa pushteti i vërtet mbetet brenda një rrethi të mbyllur. PD mund të kishte refuzuar, mund të mos firmoste, mund të mbante një qëndrim të pastër opozitar. Zgjodhi të mos e bëj, sepse demokratët mund të durojnë humbje zgjedhjesh, por nuk falin tradhtim politike. Morë vesh, o turp edhe azar ju qoftë, betë Endri Shabanin, avokat të popullit, betë një solucion, turpi ju mbuloftë, ju i keni tërfajt. Ju i keni tërfajt, ju timin, ju të pëtes, jo këta i dhanë qokën edhe e penë, po turpi ju mbuloftë që betë këtë shmënduri, këtë talje me demokratët, me shpikën e demokratëve, betë Endri Shabanin, avokat të popullit, turpi ju mbuloftë.